Po si do të bëhet për e kandidatve për gjasht njësit vendore ku do të garohet me 6 mars, për këtë me mua në studio është gazetari Ardit Hoxha, Ardit përshëndetje. Përshëndetje Për shëndetës më rada, mirë së gjithë. Duket se uh, ka pak ndryshime dhe për shkak televizjes e Zotit Berisha në mënyrën e për zjedhjes, dhe se si do të zhvillohen këto zjedhje, sidomos në kampin opozitar, po dheri tani si kanë vendosur partit politike të përzjedhin zjedhin kandidatët? Uh, nëse mund të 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 rësi vetëma jo Zotit Berisha, pasi deri në këto momente, partit do të përzjedhin kandidatët si që kanë bërë edhe më herët me deputetet apo edhe me kandidatët për bashki, por me mendimën e regjisën do doja të filoni me grafikën e parë që na të regonë se si është duke përzjedhur kandidatët partia demokratike, e cila pas procesit e konsultimit që ka bërë më herët për deputetet, një herësh edhe për kretarët e bashkive, gjatë këtyre ditve ka pasur një seri propozimesh nga baza e të gjashtë bashkive ku do të kryen zjedhin e gjasht mars, si janë dërguar emra, ka qenë një numër di lartë të emra, shky proces e, e, ka njësru fjithimisht është filtruar në kryesit e degve të këtyre gjashtë bashkive, dhe më pas e, kë, nga këj filtrim e, dërgojnë emrat në kryesi dhe votohet në kryesin e partijës demokratike për kandidatin që do të, profe, do të përfajsoj Partinë demokratike për të gjashta bashkit, dhe e, nëse mund të cilësohet, këj proces kalon në, në një tjetër stad në këshillin komtar të partijës demokratike në një form qertifikimi dhe pasit kemë përfunduar këto dy për procedura brënda partijës demokratike, nga data 6 dhe i në data 9 shkurt, do duhet të dorëzojen emrat e kandidatve të për të gjashta këto bashki kandidat që do të përfajsojnë në partijën demokratike në zgjedhjet e 6 marsit. Në grafikën tjetër paracitet mënyra se si do të shkoj Zoti Berisha ose ato se qfar përfajsuesit e lëvizës Zoti Berisha kanë deklaruar, Deri në datën 24, 24 janar, është tonë se do të pranohen të gjitha propozimet apo dhe vetë propozimet nga antarë antar të partizimratike dhe mbështetës të Zotit Berisha, të cilët shprejnë dëshirën për të garuar në këtë proces të 6 marsit dhe brënda 30 janarit këpë proces pra nga data 24 janar dhe në 30 janar do të mblirë në emrat e gjithë këtyre kandatve të propozuar apo të vetë propozuar dhe do të bëhet ajo që Zoti Berisha e ka deklaruar gjatë të tyre 4 mojëve të fundit procesi i primarve pra antarësia apo mbështetësit e Zotit Berisha do të votojnë për këta kandidat dhe mëj votuari do të zgjithet kandidati që do të përfajsoj Zotin Berisha në, ose më sakt, lëvizjen e ti në, në zgjithet e 6 marsit një që gjithmonë do duhet të dorëzohet brenda datës 6 apo 9 shkurt. Në këtë pikë Esmeralda do doja ta theksoja se mbetet DC e paqartë se si do të bëhet ky proces ose se si do të duhet të për, përfshihen edhe primaret edhe koalicioni që Zoti Berisha dhe disa mbështetës të disa deputet kanë deklaruar se do të dalin në koalicion të gjerë opozitar me Lëvizjen Socialiste për Integrim apo edhe partitë të tjera opozitare. Do të shohim se si do të zgjidhet ky nëse mund të asilsoja në ngërqë që nga, nja, nga një anë antarë të partizion demokratike do të votoj kandidatin preferuar, por kjo do të duhet tjetë edhe në përputhje me... Po, ose se, do të duhet në mbështetet edhe, edhe nga partizion... socialiste për integrim ka deklaruar po, se do të ketë edhe ajo kandidatët e saj. Ka, ka deklaruar vetëm didin e sotme, në fakt kanë njoftuar që do të ngrenë 6 shtabe mm. elektorale në 16 bashkit, pra në bedet për të zgjidur kjo të qështje, dërsa... të ndarë ku do ketë lëvizja socialiste për integrim dhe kë kandidat. Është qartë, duket... nëse do të garojë në në ndonjë nga këto gjashtë bashki ndonjë kandidat i lëvizjes socialiste apo do të jenë vetëm të përfaqësues të Zotit Berisha. Ndërsa më e qarta nga të gjitha është situata në Partinë Socialiste, e cila siç mund të shohim dhe në grafik, do i kërkoja ndihmën e regjisë që të kalonim në grafikun tjetër. Aktualisht, Partia Socialiste është duke kryer një proces konsultimi në të gjashtë akto bashki, ose letemi në të gjashtë qarqet ku do të ketë zgjevje, theksojmë është bashkia e Shkodrës, Dursit, bashkia e Dibrës, Rogërzhinës, Vorës dhe bashkia e, e Lushnjës. Lushnjës. Pasit përfundoj këj proces konsultimi, që Zodi Rama është duke e kryer vetë me me të gjithë drejtuosit politik të qashjeve dhe drejtuosit lokal të degve, do të votohet në kryesin e Parti Socialiste dhe më pas e emrat e këture kandidatve, e këti rezultate ose këti procesi që do të ndodhë në Partinë Socialiste dhe të dërgojnë në Komisioni Qëndrori të Zgjedeve për registrim, për të përfshirë edhe zyrtarish në garen e 6 marsit. Duhet të theksojnë një gjithë fundit e smeralda se të gjithë këta kandidat në këto zgjede 6 marsit si do që të shkoj puna, ku shdo që të fitoj, do të kenë një mandat, maksimum i një vjeqar, pasi dhe konsiderojt një mandat plotësues, për shkak se janë vazhdimësie si zgjedeve e 30, 30 qëshori 2019. Pra, nuk është se do t'jen kretar bashkije me mandat plot. Do, do, do presin të presin deri në zgjedeve të archme, të cilat mund t'jen në pranverën e vitit të archme, ose në vjeshtën e vitit 2023. Pra në rastin më të mirë do ke një mandat një vite gjysëm. Në rastin më mirë një vite gjysëm, në rastin me, uh, më mëj pa fatë, nëse mund të konsiderojnë, do të, të qëndrojnë vetëm rreth 12 muaj në kryetë bashkive. Mirë ardit, falem derit për këtë informacion para prak, pasi gjdoj gjëtë do të qertësohet me kalimin e didë për parë, dhe se si uh, do të dilet në këto zjedhe me koalicione, me kandidat të pavaru, kërësisht sa i përket Levizje së Zodit Berisha dhe Socialiste për Lev